Kjo gjoja pronësisë, gjë që nuk është esenciale në lidhje me çështjen e fjalës. Tërheqja e bijes kufitore është e domosdoshme dhe me rëndësi ndërshtetërore dhe ndërkombëtare. Është e nevojshme që institucionet shtetërore të Kosovës të krijojnë një pozicion të qartë të vetin në bazë të diskutimeve të mëtejme, me qëllim që të tejkalojnë situatat e pakëndshme, situata këto që mund të dëmtojnë raportet miqësore, është e nevojshme që sa më parë pala maleziose të ndërpres punime në infrastruktur, rrugët, urat, në vendosin e shenjave të kufirit, të komunikacionet dhe çfarëdo intervenime me projekte që cënojnë vijen kufitare të Kosovës. Në këtë rast, me qëllim të evitohen konfliktet potencial, të largohen forcat policore nga zonat pretenduese të malit të zi. Nëse palet kanë pozicionet të papajtushme dhe nëse nuk shifet përfundimi i suksesën e përcaktimit të vijes së demarkacionit, propozojmë që kjo çështje të bartet për zgjedhjen e arbitrashit ndërkombëtar. Kjo nuk do të ishte hera e parë dhe asgjë re, nga se ndër të tjera, një kontest kufitar në mes të Kroacisë dhe Sopranis pritet që të ketë epilog në këtë vit nga arbitrashi ndërkombëtar. Por se edhe në rrethonat të këtij kontesti, Slovenia nuk e ka penguar antarësimin e Kroacisë në NATO dhe në BE. Andaj, propozojmë që të gjithë deputetet të përkrojnë rezolutën që do të sjellet tash në kuvendin e Kosovës. Faleminderit.